Nuk fut. Naloj, vetëm i fjalë kam. Më falni ju se. A ngjove ç'a tha? Po presim edhe dy analiza tjera që do dalin këtë javë. Po pra. Data 23. Po presim edhe dy analiza tjera që do Po dalin thonë, këtë javë. kanë kalu atë javë për se punë jam ta boshtar, se Okej, kisha lëshue. go. Vazhdoje. Nuk e kisha lëshue, e kisha bajt prap shamët. Po që ato kohë që kaloj, është jam shem ta lëshue. Yes. Jepi, jepi, lëshoje. E kam, nuk e kisha bo, e kisha pranu prap në shtëpinë teme. Në gjë e mirë. Video deri në fund, sa 25 minuta. Vazhdoje. Motër, ti paske edhe halle dhe jo nuk futesh edhe s'futesh, dëgjoj se je gabim këtu. Jeni gabim të fol për Zotin, jeni shumë gabim. Jo s'ke pse qajmë, se s'ka qaj, s'kena pse qajmë, nuk ka pse qajmë, përveç se me më kërku llogari, o Alex, mu duhet me më kërku llogari dhe unë të kthej përgjigjen e saktë e motër. Unë kam kontribu aty dhe më ke qu screenshota që janë tërheq lek mrapsh, ja ku e ke emailin që më thot mu, duhet me deklaru lek nga kanë ardhë lek që i ke fut aty. Ne nuk i fusim GoFund, ne i kalojmë me privat. Ku është problemi? Nuk kam asnjë lloj problemi, nuk e di pse ta kam bërë ty problem. Unë të thash vajza që ne Po janë shoqja gjërat që ne- personale të mia më motër. Që Ti do të neve më kërku na llogari mu, jo tjetrit e tjetrit e tjetrit. Me thonë, o Alex, do që o shok. Nuk i kam kërkur llogari njeriu, to Alex, nuk e di. Po derisa shkojnë screenshotet, kthehen lekët e mia. Ja ku e ke provën time që unë t'jap provën pse janë kthy lekët mrapsh. Po ta besoj më Ti Alex. e di tani, po si ta besoj, po mu më ofendu njerëzit se kjo është gabimi i familjes, nuk është gabimi im. Gabimi i personit që ka GoFundin, mi qon mua ato screen, thua Alex, ho, nuk kanë ardhur lek dhe unë t'ja përgjigjen automatikisht. Tho më e motër ho, akoma s'kan hy lek në bank, o e motër, erdhën lek. Ku do t'i nisim lek, si do t'i nisim lek jashtë GoFundit. Kjo është, po dalish të akuzoni mu. Pa boj që, për Zotin është gjynah, O Alex, për zotin, unë më fal nëse është bërë kjo, po ta shpjegoj sepse Unë po nuk po ju akuzoj, oj motër. Po i bajnë shumë, shumë presion, edhe ishte bërë plani që të bëhesh e video, se është, mu më vjen keq se është përfshirë dhe ajo, që s'ka faj fare, që thjesht na ka ndihmuar që të përhapet lajmi gjëra, edhe nuk e di pse fotot kanë shkuar deri andej, domethënë që unë është plani ka qenë me Geraldën të bëhet një video bashkë me motrën time, të sqarohen të gjitha se po qarkullojnë shumë gjëra që nuk janë të vërteta. Se motra, a jeni në hall ju? A jeni në hall, më? Po jemi, më unë sa të them. Unë t'jem në hall, nuk më vjen turp, po motër, për Zotin. Se aty luhet me jetë. Dhe këto presione që ju bëjnë ju, këto janë gjanat Po na minimumi. bëjnë ne, po na bëjnë ne që jemi të familjes, i bëj shoqes tonë Geraldës, lloj lloj e presione nga të gjitha Ore, anët. kush re, ma tregoni emër, kush? Njerëzit që të gjithë, qa nuk shkruajnë, qa nuk thonë, Po presione, llafet do na e llafet e miletit, ti nxjerru provën aty më, ne nxjerr kur të marojnë. Marojnë ato. Marojnë, u shko fikët frigoriferin. Po, marojnë ato, si quhet, marojnë analizat, bon analizat, dalin faturat e qetë në publik, faturat, asi gjë s'ka, qa Po, presioni. do bëhen analizat që dhe doktorat sepse qa do vendosin këta, qa do bëjnë dhe qa do që të bëjnë, ne pastaj do shpjegojmë çdo gjë me hollësi. Po pa dal ata që ta dy analizat gjenetike që përcaktojnë mutacionin e leucemisë, atëherë ne do dalim publikisht, do sqarohemi dhe do jepet një zgjidhje totale për gjithë gjë. Po pikërisht, kjo është. Asi gjë Po, tjetër. po tash ne nuk flasim dot pa dal ato gjëra, domethënë. Po mirë, mos ka pse me fol, po për shembull unë akuzohem sot në live që kam tërheq lek mrapsh, kam marrë lek që kam nxjerr aty. Si? Po ti mrapsh. Pse mos më kërku llogari familja? Me më thonë, o Alex, as jam përgjigj na herë juve në telefon? ë? Nuk, jo asnjëherë. Ore, unë jam përgjigj, kush më ka shkruajtur nga shoqat e tuaja me ty për herë të parë për flas, si jo asnjëherë. Jo, kam fjalën që nëse unë nuk kam tentuar ndonjëherë, më duket të kam shkruar ndonjëherë në Instagram, të kam thënë falenderuar për motrën time, për atë Se ditë kam që pa unë mesazhin, po me persona që kam kontaktu kur jam hy në këtë GoFund, mundet me më pa thonë, o Alex, si është muhabeti se ruhu se të vinë lek mrapsh, shnet, kanë ardhë lek, okej, në privat, ja qojmë dikuj në bank private, ja qojmë dikuj në USDT, ja qojmë dikuj cash, i bëjmë pagesat edhe rregullohet gjithçka. Po pse të dalë tjetri, çoni screenet e mia, pa më kërku ju llogari, pa ju dhënë unë një shpjegim dhe pa e marrë një shpjegim ju nga GoFondi pse janë kthy lek mrapsht, unë jau jap shpjegimin tim se më kanë ardhë, ja ku i ke t'i çova me foto me krejt. Ça don tjetër, unë të jam të përgjigjem deri në pikë të fundit si Alex. Tani, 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 dale të akuzohem unë, t'u boj të mirë, po s'është gjynah, për fajin tuj, A është shumë Alex dhe unë për zotin për zotin është gjynah, sepse ti e ke pas GoFundin dhe e ke pa, Shumë, shumë, shumë keq. E kam parë që në fillim se sa lek kanë kaluar total. Po, pikërisht, se mbase nuk i di se si janë unë këto, si kalon e si s'kalon. Hera parë që kam kondi, e kam bo bankën online dhe kam nxjerr mbi emrin tim që s'du se kam problemet e mia nëpër Europë. Edhe doli mbi emrin e pa gjithë Shqipëria, se unë s'du se spionoj njerëz me atë mbi emër, kam hallet e mia, problemet e mia. Tani, ti me më thonë, o Alex, u mbyll GoFondi, po, lekët e tuja, filan shifër, unë e kam shifrën, ja ku e kam, se sa lek kam hedh, dhe sa janë bo aty, unë i kam me, i kam bo screen krejt, edhe përgjigjem për atë lek që ka dal emri aty, ja ku e ke screenin, se unë i bëj screen, ja ku e ke 20.000, 16.500, 10.000, 10.000, 7.000, 5.000, 5.000. Për këto lek, unë përgjigjem automatikisht, si me privat, ti dërgojmë privat, s'kan kalu në fond, më janë kthy lek mbrapa, edhe pik, dvin lek mm, aty. Po tani, dal të gjykohem, të akuzohem, Për zotin, kjo gjë nuk është e drejtë me ma bo, se është gjynah, vallaj. Jo, nuk është e drejtë fare. Vallaj, edhe është unë jam Shumë e tronditur, domethënë Se një që këto gjëra familjar do të më mbo me shoqe, O, me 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 më online. kërku llogari mu. Edhe unë ta ngjoshe historinë time, pastaj shkoj në screenshotat, jo ma boni Aleksit, e jo s'ma boni. Aty jam dakord, po pa më kërku llogari mu, për zotin, është shumë shumë gabim të mbohet. A, është gabim. Jo drejtësi, Edhe unë ma për gjynah, këtë gjë- vallaj. Për këtë gjë Edhe të unë s'ju kërkoj kam marrë falje. m'ju bo presion, as ju kam marrë m'ju kërku llogari, as ju kam marrë m'ju thonë asnjë gjë, e kam ndjerë mu fut në atë GoFund, të kam pa motrën, edhe jam fut me gjithë shpirt, edhe kam E dhënë di, maksimumin tim. e di, Por dalë edhe e të di. akuzohem unë, po mos ne se është gjynah, se ka zot sipër. Shiko, jo, se do, do ta sqarojmë, mund të si Vallaj, ka- ka zot sipër. Mund ta sqarojmë edhe screenshotet që ke dërguar ti, edhe kam dhe screenshotet sa ka kaluar tu shuma në total që në fillim fare. Edhe do mundo, do ta sqarojmë edhe do do t'i nxjerr të gjitha publikisht edhe këto gjëra. Mirë motër, ma bani Allah, inshallah bëhet mirë Më ajo. vjen shumë, shumë, Kur shumë dalin keq. faturat ato, lek, unë i kam në bank, Jo, pritje, mos mos kalo unë asnjë nuk lek, kaloj se asnjë ndoshta- lek. Qitni faturat se sa lek janë pa merak, unë lek Jo, i jo, kam në shiko. bank. Kur të doni, ato lek, shife screenin se sa lek kam hedh, kam hedh 20.000, Alex, kam hedh ne do 16 gjejmë ne do gjejmë një mënyrë tjetër, domethënë për ta zgjedhur këtë problemin, ndoshta mund të lidhim dhe një siguracion, edhe ndoshta mund të dalim motra që lekët do kthehen që të gjitha, edhe ne të kemi një qetësi, një paqe në shtëpi se nuk nuk mundemi më kështu. Edhe nuk është nevoja ti dërgosh ato lek, edhe thjesht duam që ta ne si familje duam ta mbyllim se jemi shumë Ore të Do keni thënë, pse qani, e është motër, shumë se jeni kërkesë e gabim, madhe. se s'po ju thot kur gjo, s'po ju akuzon kur gjo, s'po ju prek gjo. Edhe thuj nënë që ke aty, mu më dhem shpirt si e ngjoj ato llafe që jeni tu fojt, se s'po ju akuzon kush, bre. Unë po thom, pse mos më më kërku si Alex llogari mu, s'po ju bëj gjo, bre, se jeni, jeni të dasht me bo i gjo që s'është. Se e filloni e thoni, jo Alex presioni, presioni, nuk po ju bëj Alexi presion, e motër. Jo, Alex, unë s'kam thënë asnjë, nuk po bën Alexi asnjë po thot, më presion. kanë ardhë lek në bank, ku ti qoj? Më kanë ardhë lek në bank, i kam në bank, ku ti qoj? Ju më thoni si ju dua të lek, si ju dua të lek. Unë nuk e di se që, për zotën ma bëni halal, por mu më ka hum vllai 23 vjeç, kam hum nanën 53 vjeçe, e di se çfarë është dhimbja, thuj thuj nanës, o e nan, mos thuj jo si dua të lek, e i dua të lek, se ti dole bën e thirrje, tonë shqiptarëve edhe u futëm aty se na erdh keq. Po jo të marrim akuzat se ne zot si jena, ne zot nuk jena, edhe unë më ju akuzu si ju kam akuzu. Familja jote më akuzoj mu, sepse më thatë më ke tërheq lek mbrapa, më ka ardhur mesazhi i djalit huaj, që s'kam as lidhje, as asnjë gjë, përveç se me më kërku familja llogari mu, Alex Ruhu, me bo thirrje GoFundit, s'kan dal lek, me thonë Alex, po, pse janë kthy lekët e tuja mbrapsht, këtu kanë dalë kështu si emër, po lekët janë fut në GoFund, edhe unë t'jap shpjegimin sikur ta dhash, ja ku e ke emailin, për çfarë arsye më kanë kthy lek mbrapsht nuk janë fut në GoFund. Po, e marr vesh. Po tani, si, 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 dhe ju tani akuza kënej. Ju thoni s'du lek me anej, unë e ngjoj, se unë shurdh nuk jam, e ngjoj plakën tate si është tu qaj. Po ju, po s'është Sepse kjo? ajo nga që po bëhet shumë presion edhe Po jo, s'ka pse presion, se unë s'po të bëj presion me motër. Jo ti jo Alex, ka shumë njerëz të tjerë Po që ju që shkruan. njerëzve qafët me motër, ne, ju keni hallin e, e motrës tuj, ju thoni presione. A kupton? E keni për zotën jeni, po që na, okej, okej, dhe- dhe zo- e ka zot sipër, vallaj. Ka zot sipër, se Alex s'ju kam bërë asnjë gjë, as të padrejt, as asnjë gjë. Jam mundu me bë më të mirën, edhe s'ju kam përgjigj keq. As ty tani, as motrës tate, as shoqës tate, përveç se ju kam thonë. Zoj ha, Kështo akuza, jo mu mle jashtë, jo mu mle jashtë. Po si mu mle jashtë, mu mle jashtë, mu mle jashtë. Kur ne, ju më kontaktutët mu, për mu futu në GoFund, u futa, i mbledhëm lek, japim i sqarim, nuk është presion, ky është sqarim. Ok, Raz, uh, I'm sorry, uh, Alex, po nuk është, nuk kemi asnjë gjë me ty, unë ta thash ato fotot kanë qenë për të bërë një statement, por kanë arritur në dorën e gabuar, nuk e di se ku kanë shkuar. O zoj, le t'ikin, unë i qes fotot Ka publikisht, qenë ku për do të bërë një më se unë nuk kam statement turp. që të vërtetohet shuma e gjithë parave edhe në fund fare mas analizave që do dalin këtu, siç ta thash, do vendoset për çdo gjë që do vazhdoj motra me procedurën e transplantit apo do ta marrin dy vite me mjekime, me kimo, siç e kanë këta e tjerë e tjerë. Është akoma çdo gjë, domethënë sepse ne për për ne çdo gjë ka ndodhur, prisim transplantin atje, na thanë që nuk merren lek nga GoFundi e tjerë e tjerë, e bën motrën me steroide, me zi ka ardhur, domethënë këtu erdhi Motër, e mu më vjen shtruan shumë keq me bë këtë lloj Edhe muhabeti ku keni atë lloj halli. akoma për transplanti se këta mund të thonë ne mund t'i bëjmë mjekime, mund për dy ose tre vite ti e di si funksionon me leucemin, edhe akoma nuk ka ardhur një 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 domethënë një vendim nga doktorat kur të vi vendimi që dhe ne të dim se ça të themi, e kupton? Se, se edhe ne jemi shumë, nuk, nuk po marrim vesh se ça po bëhet. Po motër, Njëri thot ndryshe, Mos- tjet, një doktor tjet tjetër, një doktor thot tjetër, ande i thoshte, jo po nuk mund të rri pa transplant, i kthehet smundja agresive, bla bla bla, për 8-9 muaj që motra është është traumatizuar, ka qenë dhunë psikologjike për kjo gjë për atë. Këtu thonë që mund ta marrim me mjekime, por prap nuk premtojnë se leucemia nuk është kur 100% që nuk mund të kthehet. Edhe duam dhe ne ça të bëhet, ça do bëhet, po akoma nuk e Na di. loje pak, Do o Alex. presim dy analiza Na të loje pak, lutem. Më falni se e di se ju prisha ju qetësin. A ngjove që tha? Mund të kthehet. Këtu thot doktori që mund të kthehet. E kam thënë edhe unë këtë gjë që mund të kthehet, po nuk e ka. A, a, a i të kuptu që thotë, valla, se unë jam të e ngju shumë me vëmendje. Këtu na thot doktori që të majmë në kontroll, thot, po nuk na garanton që nuk mund të kthehet. Atë gjë s'ja garanton askush. Vazhdoje, vazhdoje se jam të u kënaqur Po, tani. presin, s'jam dalë shumë, o. Çoj, çoj, çoj deri në fund. Çoj ta ngjojmë. A ngjove bollur. Po ta ngjojmë se Ata tu më faj, s'di qa ishte këtu për për mu. Se ishte në hall ai plakushi s'ka tha. asnjë gjë, më burr. Edhe, shtash t'jo zio, unë ato thojnë me prit. Pasoj lek. Boll është, kaq. Edhe, Po spitalin që kemi gjetë nuk është nuk është punë lek, që kemi gjetë në pa lek, ke duhet me shku. më- She se të gjerë unë, dëni me ta kam çu unë ty, Ngjo. ky pa ala nuk e keni. A ngjo. ngjoj? Po kam një, një 45 minutë më shumë se. Ngjoni. Tani ato thojnë shkretat, unë menosha se janë shkreta se ti ke dalë ma vonë, se me orën e me datë 23, në orën 4 të mas ditës ti ke dalë më sabah, je kanë me 23 i bje me të Amerikës. Ke dalë ma vonë, edhe unë kam qenë të saru, vesh problemet e mia. Unë s'kam ditë gjë se që ka me ndodh ma vonë. A Po. kupton? Kur dul ajo e pas mun, unë se kam ditë se ti ke me dalë për pas mun, unë i kishëm të qa hallet e mia. Që anë lekëve. Ore, unë thashëm ju kthej lekë, sheni tu thonë, pse më akuzoni? Po. Çat hall kishëm? Kur shoh ka darka? O, bo, bo, qa me pa. I marrë në telefon, që është tu bo ore? Shia rëpër. Për zotër më shkruani se na keni lo. Na keni lo. Si përfundimisht prita 15 ditë fiks. Dalin, s'dalin, kthehet, s'kthehet. Ne kena pas në fund që ai ishte që ai maja, Ne në fund të majit e keni pas në televizor, keni dalë e keni thonë. Ne më kena bë lek për 4 orë. Shkoni shikni live-in, më ka thonë Eli kur do e marojmë, i kam thonë o do e marojmë sonte, o s'do fiket live-i. Okej, më ka thonë. Tani familja, si që dini, mytet, tanë Shqipnia hajdut, sepse jam i person se s'munëm me shakan, nuk munëm me nxjerrë gjo, s'di me fol. E, po vene, me minut, mo, ta, ta lashë se na të prit keme, ta lashë deri në fund një dhe se ai, ai shoku, shoku. S'ka mo, maroj, o vlla, s'ka mo. O, ai tha në fund e vene, vene dha videon, tha shqete, qete, qete, dhe ta ngjoshim deri në fund. Nuk ka mo, ai. Edhe, këtë ashti, unë desha me prit që të analizë. Menoj që ka prapa ajo video, se po, menoj që kanë folë edhe për mu se sa e kam nimu, po nejse. Kanë folë se sa e kanë nimu ish. Një mes, s'ke të folë me se të kanë dalë në live ato. Tani, Joel, Qa faj kam unë qëto, a mundi me më gjykua? S'ke faj o shok ti në atë punë, po puna është t'i kthej një dalek një ta, edhe rujoj ty në shokve besprema, sa për faj aty s'ke faj. Ju që më keni sha qëto 15 ditë motret vashifsha e prit më pjellë ku t'i keni, se më keni myt, se më keni lanë në TikTok rahat. Më keni ba mu gatrue me këtë zotnin se më ka thonë më ke sha me spot. Jo, jo, s'e kam sha me spot fare. As i kam folë keq. Fare. Prit vazhdo. Ka pas punën e vet. Hajdut, unë hajdut, o big boss, o të qifsha rob, ti je i copë në mbeturina. Ti s'je big boss, ti je big mut. Ti që... Portiol 04, të qifsha familjen në pillë. Po lëne burr mos u, mos u ashtu. Po jo, jo, se s'ja u pritoj, o zio. Rroftë Edi Rama, se që ashtu e do ky popull. Rroftë Edi Rama, se kush bo si u sh, i shkel me kam këto e dunë. Unë dha shpirtin e mytë. Shtashti para Edi Rama, se edhe 5 milion me t'u bon, gjanë s'kanë me të bon. Gje e shokët. S'jam kanë kurrë me ty, por o pështash, mas të 15 ditëshin e fundit. Se s'kam bon sen të keq. El, mesazhin e kam çu shok. Storjen e kam bon. I nderumi. Rujt zoti. Isha kish për zemër, me të sha, me të prek, s'të kam prek, Se gja gatrohem me qëto komente, gatrohem sa herë. Se më dhem shpirt, se një gjo se kam bo, më ndjek. Fitimet e mia janë lojnat, nuk janë GoFundet. Nuk janë GoFundet. GoFundet bëj shpenzime. Ti e pash jetën e gjatë e jesh o xhep, ta më sha zemër, në unë s'jam me ta mbre zio, po më bëjnë këto me zorë robt edhe prej natit dali keq te publiku, le të vinë të më shajnë, se i kam dalë kundra protestet, edhe jena fix, s'ka gjë, të paktën më shajnë për protestën, po mos më shajnë për GoFunde, du ta largoj e nu, se kanë fillu të u bo viral komunisti, e ka pagu Edi Rama, e ka pagu ky, po këto më kanë bo me sha. Alex, mos, mos ndryshojmë temë. A ishte zotnia në fjalë se mund të kenë shkru edhe më thotë mos përmen ma, po unë s'mund të po rri pa përmen. A ishte zotnia në fjalë që tha nxirrja nxirrja video Nelit? Qa të zorre? Emrin sot, ma keni fut emrin me mira herë se kam thënë gjanë se ju pasi dasht me jena një me një them. Ti ke dasht me më rref, unë përmena emrin live. Fix. Jena një me një, më falë se ta përmena, nuk të shava, nuk të ofendova, nuk të preka. Jena 0-0. Tashti, të vazhdojmë restart, ju lutem, më lini të qetë, Amanet. Mos më prekni se nuk ju prek. Kurrë keqe prej meje s'keni. Kurrë një llaf të pist nuk e thot. Kurrë një sen nuk ju prek. As të dhe një, për, as një si hapin live-et. Nuk është se është për Elin, se s'ka lidhje, po po flas edhe për live-et në gjenerale. Ju fitoni me mu, më rrafni, më sakatoni, më mytni. Unë jam më i dobti këtu. Tani, mos e rrafni se gjaku shqiptarit dobtin s'e prek kurrë. Mos më shani, se nuk ju vim rapa. Më rahat. Më lini rahat. Unë atë kam nejnë ka qysh ditën se kena fol bashkë në privat. O të rujtë zoti, o el, po el, Unë- por unë i kam ta- ra në telefon. I këtë mas mesazh, sotëve, i këtë video, i këtë, nuk i ka këtë video lidhje me... që i këtë video që nxore i tash, ti ke harru, po ma ke tregu mu një ditë, do gjysën e saj, atë ditë që i folme në privat. Po si më Edhe merr tash- të dy tret në plas trapi, veç kur hin këtu më kujtohet do fondi, rob s'më kujtohet, ditën e parë kam marrë me inatër. Edhe, edhe atë ditë... Po më u kët, të shifsha rob, në Angli ku je mor të shifsha rob se të kam shi rob. Po çka ti bëj këtij TikToku se mbani për romen lepur mo të shifsha rob në pill. Se TikToku lepur mbani, të shifsha rob të shtëpisë. Po ti një herë njani më rrefni ka Shqipënia ma mbyll një gojën se na keni qa karin robtër. Kam 6 vjet ma keni qa karin, ma hajde më rrefni e mos dal mo me folër. Se s'kam goj me fol mo. Dil në njani, mos hajde me komente me msha. Dil në njani, më rrefni, ma mshil një gojën. Se na keni qa trapin në burë. Hajde më shani për loja se kari s'ma ha. Po jo për GoFundMe, se ropt jo. Ropt të shtëpisë se boj. Kam një zot dëshmitar, nëse mu më ka shku menja, mos i pofsha tre fëmijë, në herë nëse më ka shku menja, ose nëse janë tallë shok na për tavolina pokri, që më kanë thonë, më shaka, ma hap se jam bon për GoFund, nëse se kam ofendu e i kam fol pis, unë tre fëmijët mos i pofsha. Nëse i kam netë edhe në loj na për tavolina pokri, ku kanë hup, si të kanë tallë shok, unë fëmijët mos i pofsha. mo. Ndash besoni, e ndash bes, mos besoni. Shkjo është e vërteta. Po, doktorin, hala. Kështu që, shkjo është. S'ka Alex, tash për kundra A je, familje. Ajo a je familje bindur- o el zotnia, Valla, ajo a je- familje, o el, ajo familje ka pas të mu fol, po jam pall kari unë, se s'kam dal, e mi shit çdo story, e mi shit çdo video, e me shit qatë voice si i thash dhe të bëj denoncim, edhe seriozisht unë do ta bëj denoncimin, po kam me të vu unë ty në shpinë, sa që kem në Shqipëri kur ta bëj denoncimin unë, kur ta bëj publik, po se shit edhe ti publik, s'ka me ta lanë venin 10 ditë se hak pa amon, nuk lanë, po se bën. Ndash qesh, e ndash mos qesh, mos më thyj besprej. Hak pa amor nuk lanë. Shko bane, sikur do ta bëj, e bëjmë të dy edhe dalim në rregull. Unë denoncim në Shqipëri, nuk e lam pa e bë. Futem kokshten. Edhe Po, ti do një gjë Elin, një gjë, ta tham një gjë. Kështu që Denoncimi në sa kundra Shqipëri- kundër familjes ose kundër padrejtësisë saj. Një gjë Elin, denoncimi në Shqipëri, apo më një gjë një minutë. Po. Në denoncimin në Shqipëri e bën po e bën kot se nuk ta marrin përsipër se nuk është bë krimi në Shqipëri. Një gjë mu. Një gjë që po them. Shqiptarëve, Po, po, pa merak se janë bë për shqiptarëve. Po hup, po, E marrin. okay. E marrin, e marrin se janë bë për shqiptarëve, janë nën shtetas shqiptar kanë kanë vjedh të shqiptarët. Po, po. Edhe okay. televizionave kam ju bon Po, po. denoncim, që aty televizionave i kam majt krejt, i kam krejt videot, po po, edhe televizionave do ju bëj. Sepse televizionat shqiptar nuk i kanë marrë prova para se mi shit aty. Ne jena analfabeta plak. Ne kena fuqi me të mush GoFundin, po kanë Po. prish miliona njerëz se mu nuk më shifni më në GoFund. Kur të marrë përmene kush GoFund, i thom inshallah të pafsha në tokë për, për arkivol, do të hime ta bo, po di sa më shpejt. Qihet nana në pjellë, shkon në pjellë samës. Edhe unë po të them i gjë aty që unë nesër është sot është e hane, unë ta çoj letrën privat, unë e kam bërë raportimin të është dy javë po bëhen. Para se me e bë. Sa mirë, nanë motra. E çeshtja, çeshtja e këtyne, sa për djeni tane, Inshallah unë ndaj në denoncaj. o Alex, a i të mni? Çeshtja e pranverës sa për djeni tane është prokurori në New York. Ta, ta jap me 500 firma. Inshallah. Po. Edhe jam thirr prej prokurorit, jam thirr, po s'kam shku, po do shkoj. O plak, ati që më kanë pa prallisë. Patën bo beja, që më kanë parë prallist, i kanë bo denoncim, na ka qute, ndoshta kanë gjuhë dhe se jemi parking, ne ne, o plak, o plak, si janë njerëz, që ashtu original që i keni gjuhë dhe ju pak a shumë. Plak, unë provë s'kam kundër tyneve, mbrojtje s'kam pas kundër tyneve. U edhe me dalë smut, në anë e motrën gjëni të, unë ka shpirti me dalë, më keni fut stres, më keni bë pa rrugë, pa shejth, si dreq, harmoni më shtëpi teme s'kam. Qa ditë kur kam fol, kur jam Hajde gjë edhe unë, pse ti? kam fillu, qa ditë kur kam fol, si na kanë të tre, si iki zoja, kam fillu prap të marr pak buseshja. Prap fillova të uranu, se desha edhe unë më shpërthy. Shtashti një reagim prej familjarëve, ajo nanë kur dul, gjykoni ju shqiptar sa doni, se e di unë se si gjykoni, ajo nanë dul e kërkoj ndihmë për fëmijën e vet. Nuk dul me mbrojt njërin që i dha, po kur mos ja pas hajrin fëmijës ta. Po ty s'doli me të mbrojt, e mu deshi me më fut në burg. Anë motor, kështu që 100% e mashtruese. Ty s'doli me të mbrojt, mu deshi me më fut në burg. Lek dojnë me i marr. Me, me gofon dhe me shen ato, me letra kështu, as më plas trapi hiç, nuk ma ha kari hiç. Më falni për fjalorin, po s'ma ha. Unë, me bosi me shit letrat ato, para se me shku në Shqipëni, unë si u bëj denoncim. Po si që në Shqipëri, ditën e parë, në është ta shkoj vonë, flejnë gjumë, nesmen, mos u, par, mos u interesofsha direkt me marr avokat, prokuror, ku duhet me shku, e me bo denoncimin, unë sheni ma shift namën, nuk rri. Robtja. Në gjo Elin, a dhe me të regu dhe pjesa e letrave. Ta thami këtë, ta kesh, Jo, ta Alex, kesh, po, Duam Në lek, gjasë- ne ku doni se se ja u ka marrë kush lek, to palla kari, o vari karsa. Me më keni shap majën e karit që tashër. Lek i keni të bllokume se krejtve kanë mjuar mrapa, kar. Nëse vajza seriozisht qenë atë fol, ne, do t'ju vinë lek mrapa, u qif sharop, s'ka marrë me pushime me lek gofondi, si më Ashtu thoni, blo- i vje dhe lek gofondit, i vje dhe lek gofondit. është i bllokum gofondi, o Alex, gofondi është i bllokum. U qif shatë rop mund pjell. A doni që fjalër? Që fjalër po ja vaja? Prit jo, që so pak, aman, një gjë minut. Jo, ore, se më kanë myt, o el, ore, o el, Një o sekundë. el, janë të më dalë djerës për bicikleti, nuk djersitëm që shtu mi shi motrën në pjell. Një sekund, Kanë një kështu sekund, më e të mund, vlla. një sekund, një gjë Elin. Lekt janë blloku me herë. Ata njerëz si kërkojnë ty, lekt i kërkojnë kot. Shkojnë të shkruajnë asaj Suada Malls, na më jep lekt e mia thuj se do të shko shkruani asaj vëlla, është aty e keni gofondi. Ty jam të çana se më shanë, të qif sharop, se jam të sha njerëz normal. Qaj se jam të më sha, jam të sha. Ty po të shaj. Po më shave, jam të sha ty. E që ati si më shau, jam të sha. Se jam të Alex. sha njerëz. të. Pash zotin leni herë komentet, pash zotin leni, mos i shif hiç. Një gjë Elin. Këto analiza sa kam thënë qysh ka herë të tham prap kanë dal, nuk ka ç'a me dal më. Ç'a do si nxjerrin mrapa, janë zero me hiç. Një. Pastaj se të më hangra, e fola llafin e Një, vesh. një gjë, një gjë e minut, lutem. Lutem, një, një sekond. Edhe, edhe, qa do me dalë ato nesër, se unë e di kush ka hinë këtë mes të, të mënu me ju nxjerr dhoj dhoj gjana, që s'mund i ban. Ato vlla kanë pas më bë operim në fund të majit, ose vajza ka pas me vdek. A ke hy me një, me një tur ti me gjithmu? A ke hy me i bë do lek për 4 orë, si më tha o Eldo rrimi to, s'da e mbyllim live-in, pa i bë lek. Po pse e kishim kaq me, me problem me i bë? Se vajza, Urgjent të mu bë operacion. bravo. Pse vajza nuk po bëhet operacion? Pse vajza nuk vdiq në fund të majit? Po kalon qershori e gushti, po kalojnë tana me radhë. Apo më kupton, nuk ka qa me prit kush o vëlla, në gjë se Po nuk e plak, po. marova shpinë, kam pagu 35.000 euro në muaj që të shpirë. Marova shpinë, hala, s'ka reagim. Po. Se i qitë rëptë, se budall s'jam, po unë nuk mundem me fol pisër. Unë si të flas i herë, ja plas mrapën. Ajo, unë kur se kam mohu që sa ka në smur, edhe nuk e di a ka kanë as ka kanë, se unë veç letrat e Dubajt kam pa. Si më anë të letrave të Dubajt, ajo ka kanë në smur. Unë atje me... Futarin, bënin radhë krejt. Po. Right. Tashi, në Amerikë, ajo ka dalë jo e smur. Doktori ta përsëris, ka thënë, është remission, mund të rikthehet. Mund të rikthehet. Ose nuk i rikthehet kurrë. Ta majmë në vëzhgim 2 vjet. Ta rrim të e kontrollu. Për 2 vjet i japim një klinikë që ajo të vi 2 herë, 3 herë në muaj të kontrollohet. Për momentin. Nuk ka leuçemi në trup, shkon në shtëpi, s'ka nevojë për operim. Tash ne kena hi me bë operimin, kena nxjerr ato lek, ajo Ajo na tha me bo se mu bo lek, sotër. Qa bon? Mas nesër del. Fiks. Ajo nuk hyni me bë operimin atje. Erdhi në Amerikë me marr lek të shok me ik. Po ti si je i smur, o shok si vjen me tet valixhe në spital. Po i smuri vjen me i çantë krahit, më isha po pshtoj thot. Po po më fal zoti, nuk vjen me Po i shiu rob, o plak, o plak, se dhe unë di me folë, po se, a vitoni se jam mamacër, po unë nuk mund në mo plak, unë jam tip qështu, e kam hangër gjithmonë, o plak, o qia rob në pidh, motra vet ma fmin, se ti as të shpjego mirë, o e, motra vet ma fmin, kjo i qi motrën të kap valigjet krejta, motra, me në si ma majt kjo fmin, E motra mi grejt valixhet aty, qia rob të janë gjana që shkojnë, po thom, shhajt, Po plak, i grejt ajo, va, va, ma fëmin tjerë, ajo tjetra ma karrocën, vesh kjo i qite e motrën të grejtër, si, nuk jam pallur. Fiks. Po që të flasër se ne e bëm këtë Shqipërinë me, me kontribua me thënë, o ignorant, unë i hangra këtë shamë, të plak. Fiks o voni, tu kam desh me dalë. Shamat, rëp. Po shamat, normal, o. Unë tu kam desh me dalë, va, me i marrë ato lek mrapa. Unë një shansë kam pas kuptu, o plak. Pse kanë ardhë në Amerikë ato budallej? Pse, s'kan, pse kanë taku Elin, shtu të thëshem. Eli, Qa bon? Kjo? Shkoj e vlla e ka motrën në Amerikë. Pse ta takoj Elin? S'ka pse i thot Elit gja. Shkon te motra në Amerikë, vazhdoj procedurat e veta. Pse okay. shkon bashkë te ky si... Sa, sa rrisha do ta kuptosha o plak, qa loje të pare të janë të Pse me shkue te Eli? O Sam, hajde jep shpjegime fiks, o Sam, rob shpijet për omen, se nanë O Alex, veç ta shpjegoj. Aman, kam vlla se mbem siklet. O Alex, o Alex, pa shkryt e ku i ke, veç ta shpjegoj këtë atë e fute. Veç ta shpjegoj minut, lutem. Një gjë, vetëm një sekond, nuk flas mo. Një gjë, Elin. Pse kanë ardhur në Amerikë, po të tregoj unë. Po të tregoj unë pse ka, pse s'ka shku te motra, po të tregoj unë. I tash po të tregoj unë. Në radhë të parë ajo ka pas mu ba operim në Arabi. Arabi nuk u ba operim. Lekt ishin te motra, u do të mush, të lutem, ta marrë, të lutem. Lekt ishin te motra, u do të mush blloku lekt. Okej? Personi i tretë që unë e akuzoj këtë njeriun poshtë, që ose jam gabim, nuk e di, ka me dalë. Personi i tretë i ka nisë te unë. Se më kanë kontaktu e në nimon se nuk na ban. Jo, se s'është ky o e. O vlla, ta marroj, të lutem. Unë unë nuk du ta mbroj se si dihet edhe de de ku po. di unë o vllai. Unë unë kështu, unë kështu e di. Unë kjo se jam gabim jam për vedi. Nuk po nuk po flas më. Ato o vlla kanë ardhur në Amerikë me ushtru në spital, me marr letrën e spitalit, me zhblloku lekt, edhe me thonë u shnoshëm në Amerikë, edhe mos me dalë me i sha unë e ti që jena sot këtu. Mos me dalë unë e ti me thonë, ku ikën ta, ku u shnosh kjo. Pse ajo me pas ik te motra vet, prej atje direkt, ne do kishim dalë mos në fund të majit, do kishim thonë, o gocë, ku je ti e vlla, se na Është, edhe ky e kanë plani, për atë kanë arritur në, në Amerikë. O plak, hyna unë para te, o vlla. Para se më arratën në Amerikë, më futën mu në burg. Alexa, ka... U di kë poshtë, ku e ke? Do t'ja vaj. Ku e ke këtu? Poshtë. E, unë ju ndëgjova me vëmendje, u kjerësut mes veti, unë e kam vetëm një pyetje me jau bo të dyve. Me qenë se keni qenë ata që keni najt me orë të tëra te GoFundMe. Sami, çka pat lidhje me këtë GoFund nëse keni mundësi me ma thanë? Po, Vlla, nuk kam akuzu kurrë. Unë ta tham, unë ta tham. Thuma ti. Unë ta tham. Kur ikën, po mos e më prej, se ti, ti është, është kështu dhe me dhanë, du të... Fol, fol. Disiplinë, ashtu. Kur ikën vajzat prej te shpia jeme, kur ikën me valixhe, që i ke pa dhe ti do ta kesh pa videon, ti, mas dy orëve diçka e tillë, dole në live, edhe the vajzat tashi janë dorë sigurt, se ai ka kërcënu, edhe tashi vajzat janë të sigurta, do shkojnë do shërojnë tirakun. Ti, në live-in tanë. Ti, zotni, prit, Po, ti dhe çka zotni, ka, çka, çka po, jam prit, lidhur- prit, çka jam prit, lidhur o shok, ta me maroj, vajzat? mos më ne prej muhabetin, ta maroj. Okej. Ti, zotni, Vazhdo. ti, në qoftë se s'ke gisht në këtë punë, në qoftë se ti. S'paske kurrë farë lloj dijenie n'këtë punë. E pse po të përzim ty? Ti as nuk ishe te GoFundi, as nuk erdhe me na nimu, as nuk kishe asnjë lidhje me GoFundin. Zero. Pse dole ti? Prit mor zotni ta maroj. Pse dole ti? Mas që ikën vajzat edhe the tashi ato janë n'dorë teme janë n'dorë sigurt, ma sqaro ti mu. N'dorë teme, n'dorë sigurt? Po. Janë jo, dorë teme, jo. Janë në dorë të sigurt, the, dole the, janë në dorë të sigurt. Se i kom pa memot, që kanë, që kanë fol ato. Se s'kom drejt unë me, me fol dhe se e qof një memo? Po pse s'fole përpara? Ti, ti trego mu kush jau pruni juve, a ishte Semi që jau pruni juve, jau drejtoi te ju? Unë ashtu mendoj, po. Ti mendon? Po. Po të kanë marrë ty në telefon për me të thonë kush janë ato? Kush? A i ka Se, se hape ti GoFundin e tyne? Të kam hapën GoFund, kam hi, kam nimu me Aleksin. Po, kush tha ty me hi me nimu me Aleksin? Geralda. Geralda? Po. Po Geralda, a tha është tu u marrë Semi me këtë punë dhe nimone këtë vajzë? Jo. Po atëherë pse më përzini mu një gja që unë s'kom pas fare lidhje edhe s'kom dash fare të kyçem. Ti dole mrapa edhe the Eli ka kërcënu tash janë dorë sigurt, do të merrem unë me ta, unë do t'i shëroj. El, kur, kur del me akuzu një njeri, duhesh me pas fakte, përndryshe mos e akuzo se del pa Kjo është fakti, i kjo është fakti. Po sa fakte, valla, se unë s'kom pas lidhje me këta. Ti dole nga askun, ti dole nga askun, kur ato vajza ne i thamë kthe lek mrapa, ti dole nga askun edhe i mbrojte edhe the, tashi janë dorë sigurt, unë do merrem me ata, unë do i shëroj. Pra ti ke gisht. Ça pra, ça fakti do, ça prove do ti tjetër? Që, që unë e tregoj, problemi ka qenë, problemi ka qenë, që kur më keni shkru me ardhë me mbyll, unë nuk ju kom përgjigj, edhe aty keni Unë kam shkru, unë un kam shkru, unë po, kam shkru. Ti kur ke shkru, unë nuk kam thënë hajde me mbyll, po të kam thënë hajde, hajde të, unë e kam mesazhin, alo. Kam thënë hajde të jetë. Gjan, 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 gjan. Që ke. Pa, bravo. Nuk kam kërku lek. Kam thënë hajde se ke audiencë, hajde na nimo edhe ti që t'ja plotësojmë lek vajzë botës. Unë këtë mesazh s'e kom marrë parasysh hiç. Edhe ju keni dal, ti ke dal, ke thonë unë ju gjuj arabeve, ju gjuj kurva, ja, nena knena. Ja, ja, ja. Po dal, vlla, ke dal, janë ja, memot. Ja, unë se, unë s'kam pas asnjë problem me atë punë se erdhe se erdhe ti. Unë se kam, unë të veç të kam shkru. Okay. Unë të kam thonë kaq, unë se Ngjajelin, të se, një gjë leni rrenet, bënu burrë, fol si burra. Festut, e përfundut, festut, dul problemi, kuj m'ia ngjit Semit. Semi i cili ka mbyll GoFundin tana herët. Ti hine jo vetë, hap Semi GoFunde. Pse hine ti, pse dole ti me ato, shok? Nuk ta ngjit me ty. Me to. Nuk ta, unë, unë, o shok, unë s'kam fol asnjë fjalë për ty, derisa ke dalë ti, e ke thanë tashi, ato janë n'dorë sigurt, unë do t'i shnosh se ky i ka kërcënu. Unë deri në atë moment për ty. Po mor shok, po mor shok, të dal live. Që kom thonë unë do t'i shnosh. Unë pa do të merrem unë me ta, me, me i shëru ti. Ti ke dalë live, o shok, ti ke dalë në live, o shok. Jo, jo, unë ty të kam përmen, po po, unë ty të kam përmen vetëm për një gjë. Unë kam thonë, nuk jam kyç në këtë GoFund, sepse ka qenë GoFund i pak i artë, s'kom pa asnjë dokument që kanë nxjerrë. Kjo e problemi se ti s'len me folë, ti don veç me ia lon vedit, kjo e problemi i madh me ty. Unë për ty, unë për ty kam fol kaq, unë kam thonë, Semi e ka fut Aleksin në burg, unë për ty s'kam përmend GoFund. Unë e kam thonë këtë fjalë, kam dalë live, edhe kam thonë, ja ka ba filani e ka fut në burg, po, e kam thonë. Unë për GoFund ty s'kam përmend kurrë. Kur vajzat u përballën me kthy lekt mrapa, Edhe ikën prej te unë që s'deshën me kthy lekt, atëherë nxore kryt ti e dole ti e the i kam marrë unë se Eli ka kërcënu. Pra ti ke gisht këtë punë. Kjo është prova dhe kjo është e gjitha. Kështu që u kjarë cuti mes veti, Jau prej Zotit marën, kaloni mirë. Mos pe shok mbes ma herë tjera. Banu burr.